Sot në SPAK është paraqitur ish drejtoresha autoritetit rrugor shqiptar dhe ish ministre e shtetit Soni Lagjato. Ajo ka qenë shoqëruar nga avokati i saj dhe për detaje ne do të lidhemi tani me gazetaren ton Anila Hoxha pranë SPAK. Anila, të përshëndes, a ke mësuar arsyen se pse shkoi sot në SPAK Qato? Kenta, Sonila Qato e ka kaluar pragun e prokurisë posaçme para 2 orësh dhe shoqërohej nga avokati i saj Vladimir Meçe. Sikurse bëjnë me dije burime shumë të sigurta, ish zyrtarja e lartë po pyetet nga prokurorët e posaçëm të SPAK sa i takon detyrës saj si ish drejtoresha autoritetit rrugor dhe marrja në pyetje saj nuk ka lidhje me detyrën tjetër atë të ish ministres. Aktualisht në SPAK gjenden dy çështje shumë të përfolura sa i takon detyrës saj si kreu autoritetit rrugor, atëherë kur ajo edhe dha dorëheqje njëra prej tyre, ka lidhje me kallëzimin e kontrollit të lartë të shtetit për shkelje të barazisë në tendrave mbi aksin nacional në Kardiç Delvin, për të cilin diskutohet se ka patur abuzime, se takon për zgjedhje se një kompanie fituese. Nga ana tjetër, ka edhe një çështje tjetër për të cilën veti ish drejtoresha autoritetit rrugor bëri një denoncim pranë prokurisë së kryeqytetit për rrugën e Arbrit, edhe kjo është shumë e diskutuar dhe që solli një betejë dhe përplasje midis ish drejtoreshës dhe një kompanie që nga ana e saj reagoi e gjithashtu depozitoi një denoncim në fjalë. Hetimet po zhvillohen këtu në prokurinë e posaçme SPAK për akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe në këtë moment e ish drejtoresha dhe ish zyrtarja ka dalë nga ambientet e prokurisë posaçme. Genta, ne po drejtohemi për të marrë në pyetje për të pyetur ish drejtoresën se cilët janë arsyet që ajo ka ardhur në prokurinë e posaçme. Zonja Qato, përse u paraqitën? Nuk isha njoftuar për në një konferencë për shkallin të shështje. Është një procedurë e cila ka filluar, sikurse dhe juve e dini, 3 vjetë më përpara, me dorëheqjen time nga autoriteti rrugor shqiptar, po vetëm mos pështyni. Ka për vjes. Procedurët në cilën dashë detaj nga rrethanat e çështjes në ndjenin time. Për çështjen për cilin aks nacional, rrugën në Kardiç Delvin apo edhe për rrugën Arbë? Procedura e kallëzimit është procedura e Kardiç Delvinës. Dhe ju pyetën çfarë? Po vjen. E personit të cilët ka dënim për rrethanat e çështjes. Ndërkohë, për çfarë vepre po i zhvillon hetimet prokuroria e posaçme? Vetëm për shkelje të barazisë në tendra apo edhe për shpërdorim detyre? Me sa u njoftova për shkelje të barazisë në tendra. Ju keni patur një përplasje pa kohë më parë madje edhe dorëheqjen. Vazhdoni të qëndroni të njëjtit sa prokuroria është duke kryer veprimet e veta procedurale. Unë mendoj që edhe shkaku i dorëheqjes në 2019 ka qenë pikërisht dhënia e mundësisë prokurorisë për të dhënë drejtësi dhe për të nxjerrë të vërtetën në pagë, kështu që lejoheni prokurorinë ashtu sikurse edhe unë të bëj detyrat e veta. Faleminderit shumë. Atëherë, Genta, kjo ishte deklarata e zonjës Qato, sikur se raportuam dhe më herët, prania e saj këtu në prokurinë e posaçme lidhet drejt për drejt me çështjen e rrugës Kardiç Delvin, një çështje shumë e diskutuar dhe që solli edhe përplasje të gjatë të kohëve të fundit që në fund kulmuan me dorëheqjen e zonjës Qato. Po, Genta? Anila Hoxha, faleminderit për detajet.